Alo. Alo, Telebingo. Telebingo. Për një gjysë ore, mund të jeni tek Pastriku? Aj? Keni fituar një bole të kulluar në Iran. Alo. Keni fituar një bole të kulluar në Iran. Sa trolloni. Urdhno? Sa trolloni. Sa të thu? Keni fituar një bole të kulluar në Iran. A je normal, Avahile? Urdhno? A je normal? Jo, ti a je? Ma trollon, po të ta mos të kje jaftë. Urdhno? Të kje jaftë. Jo, more, babë shkëfilt jam. Po ti si je, mu i vogël? Si në na jote. Ne jemi duke të zëzatur ti. Si në na jote. Sa din sa vjetë i kam? A din sa vjetë i kam? Ja. 74. Sa? 74. 74. Po. Mashallah, të ka kesh, të ka kështë rrit, të ka kështë po burr. Një në. Kam të martu në dje me qika, një tanisa. Po mdo si qike re, Po zotëna. për vesu. Më s'ka qetë kënë telefoni. Urna? Më s'ka qetë kënë telefoni. Në të të hujtate që mos kom thirë. Urna? A të bëjmë në hishpara që të thirë gjatë avëna? Jo, bre, çfarë the? Po, Po, jam i Prishtinës, Një pi Prishtinë, edhe me që aty nga pi Prishtinë, pi bregi diellit. pi bregi dillit, ha? Mhm. Unë jam pi bregit pidhit. Ha, një me, a? Sa interesant, a? Po, Po knaqin të kjesh ata kush të kenë ullën me ty. po, mërë. Një Do, me. Një me. Do gjë shka të fitoni, shka të a dojë unë shka i... unë e kam për Gaddafin, kështu që dhe. A të me bo blertë. Qysh? A të me bo blertë një me thëna? Urna? A të me bo blertë një me thënë Gaddafi, a ti, a tjetër kush, a tjetër kush, a një linë. A një Jam të shakë mi. për gjendjen në Kosovë për momentin. Shka? Për gjendjen në Kosovë për momentin. Si në na jote? Urno? Si në na jote? Në në jote? Po. Si pjedhën në konë. Në në stome. A ne? E piruj pra që të numër, se kuke për me zara bat, shru, bet. Një në të mbëstot më zi ke numër i ljokës. Nështë ta s'pëjton. Kjo numër i ljokës, nuk e numër jam. A ne, ama pra numrin tonë dhe zara batim të numër. Unë jam ke që kam vërën tem, një në mi, se më kanë bëfa për ty. A ne, hajt. E, A pe qënë bëthën tash? jo shumë e tjerë, ti të tjerë, më së të vimshin para këtë ditë mbaje qilë. Hajt se ika pra.